Ministrja për dialoge dita tahire në një tryezë diskutimi ka radhitur të gjitha arritje të dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbis. Ajo ka thënë se nuk mban mend të ketë pasur ndonjëherë ndonjë protestë gjithpopullore për ndryshimin e strukturave paralele. Ajo ka kërkuar që Serbia ta ndryshoj kushtetutën dhe ta heqë Kosovën nga kushtetuta. Ajo ka thënë se pas nisës e dialogut, ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, janë arritur disa ndryshime, si që është vendosja kufirit ndërmjet këtyre dy shteteve. Krye negociatori Tahiri, duke folur për murin e ndërtuar nga sërbët në veri, ka thënë se asnjëherë në Bruksel nuk është biseduar për këtë mur. Ajo premtoi heqjen e këtij muri duke kërkuar qetësi nga qytetarët dhe të gjithë aktere tjerë. Këto komente Tahiri i bëri gjatë diskutimit në tryezën dialogu në Udhkryq, çka pas murit i organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. A do t'hiqet muri? Sigurisht që po. A ka qenë pjesë e ndonjë marrëveshje në Bruksel? Shiko, ne i kam dhe që shpesh këtë pytje, apo këtë spekulim, me ju thonë të drejten, mu ka dukë shumë absurde. A është e mundun që, derisa po shkojmë në dialog për të krijuar levizje në lirë, për të hequr barikada, për të hequr struktura paralele, a është e mundun që të bisedojmë për mure? Po ju thëmë asë njerë, asë nuk ka pas biseda, asë marveshje, për krejesa, si që quiti Zoti Ferati, me të vërtet, monstruose. Për neve, mur dhe një monster janë njësoj se historia jo ka qenë ramë. Do të që ne e kemi ditë problemi, kemi qenë të njohur, e kemi ditë që duhet zgjidhet, po ja që e kemi shty deri në vitin 2011, kur ka fillu dialogu i Brukselit, dhe kur ne në temat kryesore të dialogut kemi vënë pra ndaljen e ndërhyrjes Serbisë në Kosovë, zhbërjen e strukturave paralelen gjitha fusha, mos pengimin nga Serbia që sërbet, si të mos pjesës veriore, se të tjerat ishin të integruar tashma, të mos pengoj këta sërb që të integruar në sistemin shtetëror të Kosovës, dhe kras këtyne, temat kanë qenë të normalizohen marrëdhëniet që Kosova-Serbia, pra të mos pengojnë njëra tjetrën as në integrimet evropiane, as në ndërkombëtare, si dhe po ashtu që në fund të këtij dialogu të vje njohja reciproke mes dy shteteve. Deputet dhe përfaqësues të shoqërisë civile kanë shprehur shqetësimet e tyre për murin që po ndan Mitrovicën jugore me atë veriore nga serbët atje, ndërsa kanë kërkuar sqarime nëse ky mur është rezultati i marrëveshjes për lëvizje të lirë në Bruksel, i arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.